Gjirokastra po tërheq për herë më shumë vëmendjen e vizitorëve vendas dhe të huaj, duke shënuar shifra në rritje të tyre nga viti në vit. Të dhënat flasin për një dyfishim të turistëve krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2022. Deri tani kemi patur rreth 30.000 turistë, më së shumti janë vizituar Muzeu Etnografik, Muzeu i Armëve në Kala, Tuneli i Luftës së Ftohtë, gjithashtu edhe Muzeu Kadare. Për njësi tregtar në qofën e pazarit, sezoni veror ka nisur i mbarë me prurje të shumta turistësh, por ata ngren si shqetësim futje në treg të produkteve të huaja. Shumë pak njësi tregtimi u ofrojnë turistëve produkte artizanale të prodhuara në Shqipëri. Shumica suvenireve vin nga jashtë, të them të drejtën, shumica e gjërave vin nga jashtë, shumë pak gjëra prodhojnë në Shqipëri. Ato gjëra që prodhojnë në Shqipëri, ndonjëherë dhe cilësia e përdëshiruar, po edhe çmimet janë goxha të larta dhe ne nuk kemi atë nivel turizmi që mund të arrit të kërkoj diçka edhe të shtrenjtë. Tanë çdo gjë shikojmë që është nga Kina. Produktet që tregtohen. Produktet, bravo, që vinë nga Kina dhe kjo nuk është gjë e mirë, mua nuk më pëlqen që ma thojnë. Aktivitetet kulturore të shtrira për gjatë gjithë vitit dhe rekonstruksioni i zonës së pazarit e ka kthyer qytetin e Gurt në një destinacion të rëndësishëm për gjatë gjithë vitit.